380 persona fitojnë lirim të menjëhershëm nga ky projektligj që ne kemi sjellë, ndërkohë që 900 persona përfitojnë ulje të dënimit dhe zero persona, e theksoj, zero persona të dënuar për korrupsion, për krim të organizuar dhe për çështje që janë në kompetencë të strukturave të posaçme antikorrupsion dhe të dënuar nga Gjykata kundër Krimit të Organizuar dhe Korrupsionit, GJKKO, përfitojnë nga kjo amnisti. Pra, askush që është në juridiksionin e SPAK-ut dhe GJKKO-së nuk përfiton nga kjo amnisti. I përmenda këta tre numra, sepse përmbledhin filozofinë e projektligjit që është sot përpara jush. Por, para se të analizojmë numrat në detaje dhe t'ju prezantoj detajet që qëndrojnë pas këtyre numrave, do të dua që t'i përgjigjemi së bashku një pyetjeje shumë të rëndësishme që e bën çdo sistem demokratik: kur përmbushet një dënim? Kur ky dënim e ka kryer funksionin e vet? Dhe projektligji që kemi përpara është ekzaktësisht përpjekja e ligjvënësit për t'iu përgjigjur kësaj pyetjeje, jo me emocione, por me kritere ligjore dhe me të dhëna statistikore. Ky projektligj nuk e toleron krimin, por ky projektligj dallon qartazi, me saktësi juridike dhe me ndërgjegje shoqërore, mes personit që vazhdon të përbëjë rrezik për shoqërinë dhe duhet të vuajë dënimin, të vazhdojë ta vuajë dënimin në institucionet e vuajtjes së dënimit, dhe atij personi që shteti vlerëson se është përmbushur qëllimi i dënimit dhe nevojitet të rehabilitohet, të rikthehet në shoqëri. Dua të them edhe diçka tjetër që nga fillimi: ky ligj nuk shuan asnjë të drejtë civile të viktimës. Pra, amnistia prek marrëdhënien mes shtetit dhe autorit të veprës penale, ndërkohë që e drejta e viktimës për dëmshpërblim mbetet e plotë dhe e pacenuar. Ky është edhe thelbi i nenit 7 të projektligjit. Tani, çfarë bën konkretisht projektligji? Vepron në tri drejtime kryesore dhe jam përpjekur që t'i grumbulloj edhe për lehtësi të diskutimit të sotëm në komision. E para, amnistia nga vuajtja e dënimit, pra ata që sot janë të dënuar e vuajnë dënimin, amnistohen sipas kritereve të mëposhtme: Të gjithë burrat, të cilët janë dënuar deri në 3 vjet ose u kanë mbetur për të vuajtur më pak se 3 vjet, lirohen menjëherë. Të gjitha gratë, të cilat janë dënuar deri në 4 vjet ose u kanë mbetur më pak se 4 vjet dënim, lirohen menjëherë. Gjithashtu, të gjithë burrat 60 vjeç e sipër dhe të gjitha gratë 50 vjeç e sipër lirohen menjëherë. Dhe për të ardhur te të miturit, që kanë qenë në momentin autorë të kryerjes së krimit 18 vjeç e poshtë, pra më pak se 18 vjeç, lirohen menjëherë. Ky është kriteri i parë. Kriteri i dytë ka të bëjë me uljen e dënimit. Të gjithë të dënuarit e tjerë marrin një vit ulje, ndërkohë që gratë dhe të miturit një vit e gjysmë. Dhe e treta është amnistia nga ndjekja penale. Pushon procedimi për veprat, të cilat dënohen deri në 3 vjet burgim, me përjashtimet e parashikuara nga ky ligj. Dhe tani po kaloj te përjashtimet, për shkak se kemi kornizuar përjashtime precize nga kjo amnisti. Asnjë nga përfituesit nuk mund të ketë kryer vepra të rënda, ato që dikur janë quajtur krime të rënda. Pra, lista e përjashtimeve është e gjatë dhe e qëllimshme. E theksoj, është e gjatë dhe e qëllimshme. Nga ajo përjashtohen të gjitha vrasjet në rrethana celsuese, të gjitha krimet seksuale, Trafikimi, terrorizmi, korrupsioni dhe krimi i organizuar, që e thashë që në nisje të fjalës, veprat zgjedhore, pastrimi i parave dhe çdo gjë, çdo subjekt dhe çdo vepër që është nën juridiksionin e SPAK-ut dhe GJKKO-së. E theksoj këtë gjë dhe do ta shpjegoj pse. Të nderuar kolegë, instrumenti për ju nuk është i panjohur, sepse është një instrument i përdorur edhe më parë. Kodi Penal e ka të garantuar në nenin 71 të vetin si një instrument të politikës penale, Kushtetuta, gjithashtu, në nenet 81 dhe 83 ju jep juve kompetencën për ta bërë, për ta miratuar këtë projektligj. Nga ana tjetër, është një instrument evropian, për shkak se njihet në të gjitha demokracitë e konsoliduara dhe vendet e Bashkimit Evropian dhe standardi evropian nuk është ndalimi i amnistisë, e theksoj këtë gjë. Standardi është që amnistia të mos tolerojë korrupsionin, krimin e organizuar, terrorizmin apo krimet e rënda dhe ky standard është në zemër të këtij projektligji.